para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Bora Zemani prej muajsh është ndërruar në personazh publik më të komentuar, si rrëdhoi çdo lëvizje dhe ngjarje nga ajo bëhet lajm dhe zgjon interesin e publikut. Ditë më parë, ajo ju nënshtrua një ndërhyrje kirurgjikale pas së cilës Bora mori veten dhe shpejt u kthye në ekran. Ndërkohë së fundi u zbulua se me çka lidhet operacioni që kreu moderatorja. Konkretisht, bëhet e ditur se ajo i është nënshtruar një ndërhyrje në abdomen. Kjo është dhe arsyeja pse Bora prej ditësh shihet e ulur në televizion. Thank you.